Hej, nëse ndihesh si i bllokuar, nëse ndihesh sikur do të bësh shumë gjëra dhe në fund ditës nuk bën asgjë gjë, ose s'ke kohë për asgjë gjë, domethënë, mund të kesh hapë biznes para shumë kohësh, mund të jesh në një punë para shumë kohësh, edhe duket sikur asgjë s'po funksionon më, ose po funksionon por ti je duke u mbytur çdo ditë më tepër. Ndoshta ka ardhur momenti që të ndalosh pak, edhe të kuptosh se si mund t'i lidhësh pikat, ka ardhur momenti të futësh pak dije në sistemin tënd. Kështu që nëse do për një moment këtë fillim viti ta marrësh pak veten në kontroll. Mund të pres një takim me mua live dhe të shohim se si mund t'i rregullosh ti ato mendimet e tua për të bërë një gjë të mrekullueshme me jetën tënde. Që në fund fare t'ia vlejë që ke jetuar. Në fund fare të jesh i lumtur. Ndoshta e ke je regjistruar më parë edhe nuk ke pasur mundësi të futesh sepse vendet ishin full. Kështu që nëse do të viko linkun dhe eja 10 minuta para ose çerek ore para ke takim. Shohim çfarë mund të bëjmë për ty.